Ajo vajza, Po, me atë në grup nuk mund bëhet as edhe më duket shumë tendencioze nga ana e kuptimit. Do më thonë, më është e qëllimshme. Nuk e ça i bën o e randë. Jo, s'kam që i bën. Ajo, ajo do fusi gjithë në sfida. Edhe sfida është grupi madh, edhe ndërmjet të klikimeve, shpëtojnë elementet. Po. Do me thënë, ajo është e infiltruara e produksionit. I bje. Ne kemi vu këtu, ti për shembull, ti sa do me ke, ti ke kështu, worry për mua dhe unë për ty. A kupton? Worry, ti e di çfarë do të thonë worry. Pra, për ne do të do të më bë ideja që me të vaj çik, po jo me të qitë gjak. Po. Me të sakatu pak, me ta kputi kom, po jo. Jo me ta njëtë prapë. Me të sakatu, po i bje të fikët këtyne, ajo është risi lopë atje. Po, jo ishit Se s'ka më fuqi. Jo, skuadra ju ishit dy mashuj e tre femna. Ndërsa këta ishin katër femna e i mashuj. Frederik, e di si është puna, ndoshta duket shumë. No. Ndoshta duket shumë keq ta them, ndoshta dukem sikur s'dua të punoj ose duket sikur jam rritur unë në majë të, si thonë ajo që është jam mbi tort, te sikur kam lindur te kulla Eiffel, po aty te cepi. Po kjo nuk është punë për femra, e kupton? Po ata femrat që punojnë atje me zemër. Femra, ne mund të bënim të fusni fidanët në dhe, po edhe t'i rendisnim bukur. Po, po, unë nuk jam hile sakë më në punë. Shi. Se kesh në në Se më në. Se ajo pika dillit edhe kesh kesh. Jo, se se më në. Thoshe që të shoj, më reje, të flasë, të marrë vesh. Po, ti sa më marrë vesh, do se me thonë ti shumë keq. Kesh foj falje për këtë pjesë. Please. Unë shkova fill aty, i thash që ata i kanë marrë atë. Ta fillon më me vonesë, më të voglin, mos ma lën aty. A realizove ki çapin a? Kan? Kan? Ja u ka bu kit krevetat me kish. Pasha familjen jo, qik. Dje ke përmend ki Po, pasha familjen jo. Dje ke përmend ki Pasha, ku kesh dhe që ta shoj nërë? Po, Po, ku përmend në dëm? Pasha familjen, Po, ku përmend shumë sa. O Nur, o Nur, sa pasha familjen. Dhe që tash me mu. Kur e ke kallzu për pas? Ja, kum kallzu 3-4 3-4 vetë jam kallzu. Më dhe mu. Po kush i ka bërë këto mëse nuk është normale? Po të se bërë kam unë më unë. Nuk bëj shilu tash me ti. O qik. Okej. Dhe që tash e pon kum mija së më Do ta marrësh vesh, unë nuk bëj shilu, unë jam Jo, sinqerisht. Rames pas baba jot jam i mosh ti. Jo, sinqerisht. Bëj si gjona shumë, kam gjona më të mua janë kry. He, e ku po ta mundësi unë që me bo për një minut? O, Nura, e kam O, gajnë Alba mërë, ma e punë. O, Alba, jo be këta. Ha? Këta. Këta? Këta se ka një. Ma mërë me një, edhe besoj fuqishëm se thanë në thymë rregulloren. Pse thënë? Po me thy rregulloren, një aty të mërë me batë punë, janë out. E kanë Kanë thy mërë, kanë orë, kanë erë, kanë thy. Ata ardhën thanë, ata thanë në thymë rregulloren. Edhe ishin fëlqim me neve normal, ju në himë rana, thanë na dy e thymë. Na dy e thymë rregulloren. Ata dalin në prime, tash. Dalin në prime me dalë. A din ti? Jo. Jo, rregulloren e kanë thy që randi. Rregulloren e thyn e bon, po... E kanë ejtë në mrena. Në rast se të kanë hi mrena me ketchup, kanë thy rregulloren. Kur kam dalë unë, ata erdhën. Tu, me Po. la Edhe në konë vetë, kur ka ra gongi. Jam kanon, po. Erdha me vrap unë, me hek bukën edhe këta, i thirrën atëherë erdhën. Kanë orë 3-4 herë po orë Nuk kanë pas drejt. Po s'kan pas drejt për që e randi, ko? Kanë vetëm kur kam thonë me la pjatat. Jo, ka ardhë kanë ardhë, ishin këtu, këtu, i erdhën këtu, duke fol, duke bo. Ata, në se kanë himë janë në kamera, kanë bo këtë gjo, është dy herë, edhe kanë ardhë tu, edhe kanë hi, kanë bo atë me të. Kem na... Mos kam pas mision. Na ardhën pauzë. Veç i kështë gjo nuk i nërkon, tyne. I don't know. Na ardhën pauzë, tha, e veç ardhën, thanë, ne, këna E tjetër, kur ta merrsh, s'ta jap më kurr çakmakun. Ma merr në dorë, vën në dorë. Fal, shpirt jam, fal, lutna. Vën aty përpara, vën në xhep një serë, sa që vën në pjati. Si thu? I në një po është my friend. Më fal, zemër. Veç tre, edhe tre më fal a ke edhe për këtë pjesë. Edhe edhe tre më fal, ke këtë tjetër s'ke mo. I të i sos më falat. Do me nisi ma? Po deshëm, mirë, po s'deshe, pa. Unë nuk du, po. Po, okej. Po ta ja. Jo, në qoftë se s'do, mos ma e, po është... Mërë ma. Mund edhe të sakrifikoj pa cigare. S'kam problem. Nuk është se... Po je në javë zie në, një zë. Po. U vigjilje. Jam zijem, po prishim zemrën me këto. Ose çfarë? Duhet me i duru. Se nuk e kuptoj dot si ka mundësi. Do me thonë të flejnë bashkë, të çohen në mëngjes. I ti bo veta? Kë? Kështu, gishtat e po, kohës. vetë. Ah, po, s'kishe. Jo, më ka një Big Pasta. Hmm. Që nuk marr vesh? Ka mundësi, të flesh bashkë, të çohesh mëngjes, thush, ishim të përqafuar. Me ta heq gjithë atë. Me gjithë, me gjithë atë ka, ka romantik. Hmm? Ka i çikë romantik. Si romantik? Ka i çikë romantik. 24 orë shkohet të u puth me tjetrin. Po, po. 24 orë të u puth? Jo. Nuk shkohet. Po. po jo, po them për këto të dy. E. Për këtë... Po. Valkiren. Po. Se mirë ai moshkull edhe edhe ai s'është s'është mirë. Pa mirë. Ajo gjë, i pa lloj lloj. Po ta din lojën më mirë se na më. Ha? Ta din lojën më mirë se na. Jo, lojën e din, po. Kështu bëhet. Po. Ka ka limite, të jemi dekor i degjenerimit, është çik është do të bëjmë kështu rrim aty, për shembull kur dalim në prime nesër. Mhm. Rrim kështu. Të të kështë. Ja. Qa keni si njerëz të? Jemi dekori i mirësisë, i edukatës, i kulturës. Ja. Po, ta bëjmë për të, më thuj, më bën me shenjë, ta, ta lëmë shenjë. Mhm. Si? Okej. Rek, ose rënd. Të në forë në të Ja. Që në këmë rrimë që.